Pas suksesit të arritur në kampionatin kombëtar të zhvilluar në Tiranë, ku meritoi kupën e sportistit më të mirë të aktivitetit. Atleti i talentuar i Vllaznis Izmir Smailaj do të tentojë një tjetër sukses. Këtë radhë një aktivitet shumë të rëndësishëm ndërkombëtar, siç janë lojrat europiane Baku 2015 që zhvillohen në Azerbajxhan. Bazuar në formën shumë të mirë sportive që ai disponon, kampioni Smailaj shprehet optimist, jo vetëm për përmirësimin e rekordit kombëtar, por edhe për përfshirjen në zonën e medaljes. Synimet e mia është kapja normës olimpike, por këtë në Baku shpresoj me hi në zonën e medaljeve, synimi jem. E cila garë me te për synonin, në tre hapesh apo në kërcim se gjati? Në kërcimin e zgjatit. Shofim se që për nësjel gara. Duke parë dhe provat tuve të sukseshme, dhe pse nuk u vlerësuan si rekord për arsyet të ndonjë faull dhe nga gjyqtarët në kampionat, e mendoni që do të jetë diçka tjetër në Baku për të thyrë dhe rekordi kombëtar? Faktikisht, gjatë që unë jam shumë i lundëm sepse formën e kam, edhe këtimet a ditë, në kojnë po ato në ishin bi 7-19, mi 7-18, por shpesoj që në Baku, kojnë me kënë këtime rekord. Si mas mendimit tëmë, dhe në këtë formë që jam, mendoj që këtimet kojnë me kënë në bi 7-18, 7-19. Kras atletit Izmir Smailaj, pjesë e delegacionit sportiv shqiptar në lojrat europiane Baku 2015, janë edhe tre atletet e tjerë kampion të Vllaznisë, Mario Shestani, Ardit Rashi dhe Gledis Halluni, të cilët shoqërohen nga krye trajneri Vllaznisë, Albert Marashi.